nga Zoti Blushi dhe këshilltarët tan dhe që kemi ngritur në mënyrë të vazhdueshme në të gjitha debatet publike. Kjo ka të bëjë me koston e jetesës pikërisht në vendin më të varfër të Evropës që rritet çdo ditë e sidomos në kryeqytet ku jetesa po bëhet gjithmonë dhe më e papërballueshme për shumicën e qytetarëve. Tirana sot është kryeqendra e rajonit për çmimet më të larta për metër katror të apartamenteve, ose respektivisht 29% më shtrenjtë se në Podgoricë dhe 32% më shtrenjtë në Prishtinë dhe në Shkup. Lajm shumë i keq sidomos për çiftet e reja është se çmimi mesatar i shitjes së apartamenteve për metër katror në Tiranë vazhdon të rritet pa ndalim, duke pamundësuar akoma dhe më shumë blerjen e banese në raport me të ardhurat. Sipas të dhënave të indeksit të Kidata Albania, çmimi mesatar i shitjes së apartamenteve për metër katror në Tiranë ka vijuar trendin në rritës, duke shënuar rekordin e shtrenjtim me 41% krahasuar me vitin 2021. Pra sot, për të blerë të njëjtin apartament në Tiranë duhet paguash 41% më shtrenjtë se në vitin 2021. Ndërkohë, krahasuar me rajonin, Shqipëria ka nivelin më të ulët të pagave mesatare. Niveli i pagave mesatare në vendin tonë është 30% më i ulët se në Maqedoninë e Veriut, 34% më i ulët se në Bosnjë e Hercegovinë dhe në Malinezi dhe 40% më i ulët se në Serbi. Konkretisht, paga mesatare në Shqipëri në fund të vitit 2023 llogaritet në 678 euro në muaj, kur në Maqedoninë e Veriut është 966 euro në muaj, kur në është 1.023 euro në muaj, në Maltëzi 1.024 euro në muaj, dhe në Serbi 1.112 euro në muaj, pra gati dy fishi i pagës në vendin tonë. Me pagën mesatare për 678 euro në muaj, sot një çifti të ri duhet mesatarisht rreth 60 vite punë për të blerë një apartament 100 metra katror, brënda unazës së vogël në Tiranë, ku çmimi mesatar i shitjes tremujorit 4 të vitit 2023 arriti 1.804 euro për metër katror, ose 56% më shtrenjtë se sa në vitin 2021. Në zonën e ish-blokut, ku çmimi mesatar i shitjes tremujorit 4 2023 arriti 2.160 euro metër katror, ose 45% më shtrenjtë se në vitin 2021, për të blerë një apartament 100 metër katror, një çifti të ri i duhen rreth 70 vite punë. Ndërsa, për të blerë një apartament 100 metër katror jashtë unazës vogël, ku çmimet mesatare reale në këtë zonë deri në tremujorin e 4 2023 arritën në 1434 euro metër katror, ose 38% më shtrenjtë se në vitin 2021, një çifti të ri duhen rreth 46 vite punë. Me çmimet e apartamenteve në qiell, jo që nuk mund të imagjinohet të blihet një shtëpi e re, por edhe qiraja e asaj është bërë e papërballueshme për shumicën e qytetarëve dhe sidomos të çifteve të reja. Siç është konstatuar edhe nga raportet e institucioneve ndërkombëtare, ndërtimi është kthyer sot në një mekanizëm gjigant për pastrimin e parave të pista, ashtu siç e shohim sidomos në Tiranë. Sektori ndërtimit është sektori preferuar i pastrimit të parave të pista të krimit dhe të korrupsionit, dhe kjo konfirmua edhe nga investigimi më i fundit në media, sipas të cilit në Tiranë janë mbi 51.000 apartamente të pabanuara, ndërkohë që çmimet për metër katror dhe kullat shtohen me ritme të jashtëzakonshme. Sot, një çift rinj e ka të pamundur të blejë një shtëpi sepse duhet patjetër të konkurrojë me paranë e pistë që ka hyrë në sektorin e ndërtimit. Modeli ekonomisë kullave dhe narkoekonomisë po e çon në gremin ekonominë e vendit dhe ekonomin e shumicës së familjeve shqiptare. Largimi i të rinjve do të ndalet vetëm kur prioritet do të një ekonomi reale, efektive, që ndrushme, që hap vendet reja pune, duke tërhequr investime që ndërtojnë si përmarje me peshë, fabrika dhe teknologji të reja dhe njëkosisht që hapin vende të reja pune të mirë paguara. Vetëm për shkak të rilindjes dhe politikës saj ekonomike,
Sot jemi vendi më i varfër në Europë, me pagat dhe pensionet më të ulta edhe në rajonin tonë. Por kemi edhe çmimet më të larta të ushqimeve, të karburantit, ilaçeve dhe të shërbimit të arsimimit, të qirave dhe të blerjes banesave, pra të kostove bazike të jetesës. Siç kemi edhe taksat më të larta në rajon. Treguesit ekonomik gjatë vitit 2023 na prezantoi një thellim të mëtejshëm të varfërisë qytetarëve për shkak të një ekonomie që po bëhet gjithmonë dhe më pak konkurruese dhe gjithmonë e më shumë përjashtuese në aspektin social për shkak të polarizimit ekstrem që nxitet nga rilindja. Ju falenderoj për vëmendjen, tani jemi të hapur për pyetjet tuaja. Zoti Medar Malgeza nga Suri Televizion, kam dy pyetje. Në fundjavë u arrestua kryebashkiaku në detyrë i marrë zoti Goro. Si e shikoni këtë arrestim dhe dosjen e zotit Goro? Po amnistohen zyrtarët e lartë socialist kur kemi vetëm arrestimin e zotit Goro, por përfshirë dhe përfaqësues të tjerë të majorancës? Faleminderit. Kam edhe një pyetje tjetër. Nuk shohim asnjë gjë që të na impresionoi, përveç se një seri të re të drejtësisë me regji që komandohet nga kreu i Rama Formës, Edi Rama. Këto probleme kanë qenë të ekspozuara nga opozita prej kohësh. Por qëllimi ka qenë pikërisht që zotëria të mbahej sa më gjatë në dhe akom te për pasi dhe ky arrestim nuk e zbut as pak situatën e paligjshmërisë që dominon në rastin në Beleri, përkundërzi, është një tjetër demonstrim i politikës së bedelave që ndjek Edi Rama në radhët e veta, që pasi i përdor dhe i shtrydh mirë e mirë për llogari okulte, financiare, bazuar mbi paleshmëri, bazuar mbi tjetërsimin e pronave të qytetarve, pastaj kuptohet, kujton se me arrestime të tilla do të shkarkoj një pjesë të përgjegjësisë së tij, kur dihet që përgjegjës për të gjitha këto akte është një, edhe është vetëm një, është kreu i rilindjes. Këto pasaj janë si ato matrioshkat ruse, ke parasysh. Kam edhe një pyetje tjetër. Duke mbajtur zotin Beleri në burg, duke u arrestuar zoti Goro dhe duke caktuar zoti Rama si prefekt të qarkut Vlor, ish përfaqësuesin, pra ish deputetin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zotin Tavo, apo përdor Rama një skenar apo përgatit territorin për zgjedhjet të reja në Himar? Nuk ka asë që nga këto që ju thatë në një vlerë në kuptimin e zhbërjes së asaj që ka ndodhur. Dhe ajo që ka ndodhur është një gjëm për demokracinë, është një gjëm për zgjedhjet e lira, është një gjëm për ekzistencën e shtetit ligjor, i cili praktikisht nuk ekziston sepse është kapur përfyti nga Edi Rama, me gjykata, me prokurori, me polici, edhe me çdo gjë. Rasti Beleri është demonstrimi më i mirë i kësaj gjëje. Unë këtë çështje kam shprehur publikisht edhe në mediat ndërkombëtare. E kam shprehur edhe në mediat greke, kur më kanë pyetur, por ato kanë harruar ose për shkak të politikës tyre, sepse nuk mund të
bëj politikën e përzgjedhjes së prononcimeve, një mesazh kyç që unë u kam dhënë edhe mediave greke, edhe autoriteteve greke, edhe kujdo tjetër, se rasti Beleri është një pik në uj, në oqeanin e paligjshmërisë, ku ndodhet vendi, ku ndodhet shteti ynë, dhe ku ndodhen për ditë të kërcënuara, të shkelura, të dhunuara, të drejtat e qytetarëve tanë, pas një dallim krajinor, apo etnik, apo gjuhësor, e kështu me radhë. Dhe është i përgjegjësi e gjithë atyre që kanë heshtur deri më sot për kapjen e drejtësisë nga Edi Rama, të cilët sot shqetësohen apo alarmohen kur shohin raste të tilla kaq flagrante, siç është edhe rasti i zotit Beleri, ajsa një politikan i njohur gjerman para dy ditësh nuk arrinte dot të besonte se si mund të ndodhte kjo gjë që të arrestohet një kandidat në zgjedhje dy ditë para zgjedhjes, të fitoj në zgjedhje duke qenë i arrestuar apo i rrëmbyer, se praktikisht u rrëmbyer, dhe të mos lejohet të shkojë dhe të bëj betimin, ndërkohë që nuk e pengon as gjykata, as kushtetuta, as ligji dhe as një akt tjetër. Kështu që çdo manovër që do të bëhet për të zbehur këtë precedent zi të demokracisë në Shqipëri, të shtetit ligjor në Shqipëri, absolutisht se që nuk ka asnjë lloj vlere. Florida Mingla nga Zore, pas 5 muaj